Spinaq me patate në furrë është receta për sot. Vazhdojmë me përgatitjen. Si fillim, do të hedhim 3 lugë vaj ulliri, më pas do të hedhim 1 kokër qepë, të cilën e kemi ngrirë imët, dhe do të ta kavardisim mirë. Më pas do të hedhim 1 karrotë të ngrirë në rende dhe do të vazhdojmë me kavardisjen. Një patate të prerë në kubik të vegjël. Më pas do të hedhim rreth 400 gram spinaq, të cilin e kemi larë dhe e kemi ngrirë më parë. Spinaqin e kam hedhur pjesë dhe e kam kavardisur derisa i është ulur volumi. Më pas do të hedhim 2 gota qumësht. Një lugë e gjysmë miell. Dhe do të vazhdojmë ta kavardisim duke pasur kujdes që të tretet mirë mielli. Do t'i hedhim rigon dhe kripë. Nëse dëshironi erëza të tjera, mund t'i hidhni edhe erëza të tjera. Masën e përgatitur do ta kalojmë në një tavë, të cilën më pas do ta vendosim për pjekje në furrë. Sipër do t'i hedh djathë kackavall, rreth 100 gram. Dhe pak piper të kuq. Më pas do ta pjekim në furrën e parangrohur me 190 gradë për rreth 30 minuta. Pas 30 minutave tava është gati. Nëse e provoni, u bëftë mirë. Dhe nëse video ju pëlqeu, mos harroni të bëni like, koment dhe ta ndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit.